Në qezmat e nartës prej 7 ditësh nuk ka ujë. Mëngjesin e kësaj të hëne me bidona në duar, banorët i janë drejtuar bashkisë Vlorës. Thonë se çdo vit në sezonin e plazhit kjo situatë përsëritet dhe askush nuk është angazhuar t'i japë zgjidhje problemit. Kemi sot dita 7. Dhe gjithë kjo ndodhi si na informuar për një defekt që pati pompa. Hapet sezoni plazhit, narta mbiket me makina të huaja dhe marrin ujin e fshatit e çojnë në det, ata lahen atje dhe marrin parat ata të dyqaneve dhe ne vdesim. Filon nga qershori deri shtator. Pastaj dimë vjen dy orë. Po si janë bënë? Çfarë të bëj? Blej mulj për dyqan. Filon nga qershori. Fillon qershori, maj qershor, kori, gusht, tator. Në munges të ujit në banesa, e kërkojnë atë në burime dhe puset të tjera. Gjëzisi me bidona, diku i thonë bidona. Për boshatisjen e fshatit, pajtor bëjnë pushtetin vendor, i cili nuk u siguron kushtet më minimale të jetesës. Na larguan djemt nga fshati, na jëngri mërgimi djemt dhe 15 ditë duat të vinë të shikojnë plejt, nuk vinë. Nuk vinë se s'kan ujë, për 15 ditë. Kemi 10 vite mundial, vite, lani me sa Nëse nuk zgjidhet as këtë herë, banorët thonë se do t'i drejtohen kryeministrisë. Sot na thënë se kur do ju sjellin, ku do të shit shohim. Do vit. Pas na gënjen. Do vit, do vit. Na dha fjalën që ne sot në darkë në orën 6 do kemi ujë. Neve në qoftë se nuk do kemi ujë në orën 6, do shkojmë në Tiranë. Mungesa e kushteve në fshatin Art ka bërë që banorët të zgjedhin emigrimin, duke lënë në fshat vetëm të moshuar.